Jep ca fara dhe mua. Nuk t'japet. Fora. E rrof që, dhe gjo. Ja është gëzuar. E rrof, jo, jo, kaq, kaq, kaq. Po fara hani i këtu juve, vetëm fara. Qa do bërë? Por atë ditë hanë fara, në basë ditë hanë pra fara. Të t'i lëmë dhe më bët këture. Aho, dhe gjo. Po më thuaj. Qa në kjerëm kjo. Po bëjmë reportaj për Koli Qane. Te ideja është tu, nësë kishim që nësjerë. Qa bëni, qa jetoni, si mereni, ditën si është tyni, keni ndërmën Në i të nxera, ha në tërtë. Punojmë... Por të nxera jo, të ku ha ti. Po do ha në tjertë. Bujësi, bujësi punojmë. Bujësi. Po, në ullin shu. Ka toka? Po kemi në përshatra. Në përshatra. Po. Shumë mirë. Gjot, si ka qenë më për para Koliçanin, krasi me sot? Më mirë apo më keqë? Qësh në... Në pjesën ekonomisë, në pjesën e zhvillimit, njerëz. Ekonomia është në zhvillim gjithandej, me sa shikoj unë. Po duash të punosh. Ktu çfarë sektori kryesor është i ekonomisë? Sektori ne bujësiemi, bëjmë qep në patate. Apo në perime, qep, patate? Ullin, së merën me qep të. Ullin? Ja. Ullin. Ju bëni konkurencë beratit? Ne bëjmë konkurencë vetës, kush do qojmë më shumë dhe shpia. Ju keni familje? Po. E mendoni të ardhme këtu edhe për fëmijët, apo e mund të ardhme? Unë s'kam familje akoma, po... Po këtu dhe i gjesh nusen? Kusht të merë këtu? Po s'ka, po! I e ti problematik? Jo, s'jam problematik ish. Jo, fare, as pak. Ka shanse. E me ndonë njërë të largohesh nga Koliçanë? Ka qeni larguar, jam këtër prapë. Me emigrim? Me emigrim, po. Jashtë? Po pse e kësuj prapë? Po këthejmi se nga merë mali për vendin tonë. Këtu vini familje? Po, normale, normale. E mërë Koliçanë nga i vjenë? Se që e Koliçanë? E dini ka ne i versionë? Je futur një historie shumë dhe gjatë. Kurioze jam tani, të në Së nga petas në matematikë, këtë do të të... Qa qarkullonë të tu? Qa versioni qarkullonë? Pse që të Koliçana, po se? Nuk e ti, drejtë mos... Nuk nga ka shkuar në mendë, pyesim në njëherë. Do pyesim. Po pse, këshu më jetoni të tu e dhe se vete vëndë. Ta një sa të shkoni i shkoni, do shkoni të pyesim. Direkt, do pyesim, pa merak, direkt.